Vetëm në 4 muajt e parë të këtij viti, vlera e parave të dërguara nga mërgimtarët ka arritur në mbi 300 milion euro. Banka Qendrore e Kosovës ka parashikuar se deri në fund të vitit, remitencat do të prekin shifrën në 1.2 miliard eurove. Diri në muajin prill të këti viti, vlera remitencave ka arritur në shumën prej 351.5 milion euro, apo një rritje vjetore 5.4%. Për të gjithë vitin, remitencat pritet të arrijë nivelin prej 1.22 miliard euro, që do të korespondoj me një rritje vjetore prej rreth 6%. Ecuria e rritjes e remitencave këtë vit pritet të jetë më e ngadalshme, krahasuar me vitin e kaluar, kur ishte shënuar rritje prej 17.7%. Edhe ekspertë e ekonomisë presin që gjatë këtij viti të ketë kurrje të hyrave nga diaspora, për shkak të krizës financiare dhe inflacionit të lartë në shtetet perëndimore nga vinë bashkëdhëtarët. Megjithatë, thonë se pavarësisht rënjes, remitencat do të kenë ndikim pozitiv për ekonominë dhe vendin në këtë kohë. Për sa i përket normës së rritjes ekonomike për vitin 2022, besoj se gjithçka do të varet megjithatë nga ardhja e diasporës edhe nga kontributi i tyre përmes dërgesave të cilat do t'i bëjnë gjatë këtij viti, duke e ditur në fund fundit që konsumi është njëri prej aspekteve më të rëndësishme të zhvillimit ekonomik të Kosovës. Kjo do të ndikojë pozitivisht, por kjo është e përkohshme, sepse kjo është gjatë 2 muaj deri në 3 muaj maksimum. Ne do duhet të gjithë qytetarët që jetojmë këtu, jemi duke përballë 12 muaj me probleme të njëjta, dhe do të duhet një reagim më i shpejt i qeverisë Kosovës, institucioneve. Ndërkaq profesori në Fakultetin Ekonomik Nagib Skënderi vlerëson se rënja e mundshme e remitencave krahasuar me një vit më parë do të ishte normale, shkaku i invazionit rus në Ukrainë. Vitin e kaluar kishim një ardhje masive të diasporës në Kosovë, kurse këtë vit kushtimisht kemi një ardhje normale për të tjetë, edhe prandaj edhe shpenzimet të cilat ata do të bënë Kosovë, ndoshta në aspektin financiar do të jenë më të larta për shkak të çmimeve të cilat janë ngritë në konsumin e përgjithshëm, mirë po nga ana tjetër shpenzim në thojgjatën substancial nuk do të ketë, sepse ato para nuk e kanë tjetër vlerë si kishin vitin e kaluar. Vitin e kaluar, numri bashkëdhëtarëve që kanë hyrë në Kosovë vlerësohet të jetë mbi 1.5 milion, derisa shpenzimet kanë kapur vlerat e 2 miliard eurove, duke përfshirë edhe remitencat.